Sipas ministrit Nezirit, qëllimi i këtyre ndryshimeve është qartësimi i kompetencave të shërbimit i cili kryen miratimin e veturave, shkurtimin e afateve për dhënien e lejeve për veturë të veçantë prej 15 deri në 5 ditë pune, ndërsa vetë rritja e efektivitetit të punës së këtyre shërbimeve në interes të qytetarëve. Në mënyrë unanimisht, do të thënë, u përkrahën të gjitha propozimet e ligjit, kryesisht bëhet fjalë për ndryshime të ligjit të cilët Ministrisë e Ekonomisë dhe Qeverisë i mundësojnë kontrol më të madhe në aspektin e kontrolës teknike të automjeteve dhe në sigurinë e automjeteve në Republikën e Maqedonisë. Në pyetjen e gazetarve lidhur me ndryshimet e ligjit për tregti në sferën e importit të veturave të përdorura dhe si do të reflektohet kjo në personat fizik, ministri Neziri theksoi se me ndryshimet e ligjit për tregti personat fizik edhe më të qe mund të importojnë vetura të përdorura për nevojat e tyre, por maksimalisht 2 vetura brenda një viti kalendarik. Ndryshimet e reja të ligjit, do të thonë çdo person fizik në të ardhmen do mund që të importon vetëm 2 automobile, nëse importon automobilin e tretë nuk do e lejohet, atë mund ta bën vetëm nëse regjistron subjekt juridik.